Detyrim paraqitje ka dhënë gjykata e Shkodrës për Margarita Gjonin, 30 vjeçaren e arrestuar nga policia pasi u shfaq në disa video të publikuara në rrjetet sociale, ku dhunonte një 22 vjeçare për lidhje me të fejuarin e saj. Në sallën e gjyqit ajo nuk ka folur, por vetëm avokati i saj, Besmir Kolici, i cili ka sqaruar se dy vajzat ishin shoqe dhe mes tyre për 2 vite, ajo e ka mbajtur në banesën e saj 22 vjeçaren duke ushqyer dhe e veshur. Ndaj si pas avokatit, kur ka marrë vesh për tradhtin, ajo është rënditur, prandaj ka ushtruar dhunë. Videot që u publikuan në rrjetet sociale duke shkaktuar reagime edhe një diskutim të fortë, edhe për fenomenet që prekin, pretendoi se i ka publikuar një familjar tjetër dhe jo 30 vjeçarja. E gjithë çfarë ka ndodhur ka ardhur në shenjë tronditjeje prej tradhtisë së shoqes, ka bërë të ditur avokatin në emër të shtetases Margarita Gjoni. Në fund, në vlerësim të provave dhe dëshmisë, edhe prokurori Albert Muçaj ka kërkuar detyrim paraqitje pasi veprimet e saj janë klasifikuar si kundravajtje penale. Duke u bazuar në këto të dhëna, gjyqtarja Irida Kateria dha vetëm detyrim paraqitje për 30 vjeçaren që pushtoi rrjetin me videot për atë që gjerësisht u quajt si fenomeni Noja.